Bravo, Lule Shtridhja, bravo Mandarina. Në fakt, momenti që u shkëputën pak, një nga djemë të operator këtu, s'po duat ja thejmë emri, tha, ose mira, më vërtej sa shumë lek ka morë Aleksandr Franga e më buri dhe jodë. Ka morë më t'gjegje vlaj, ka morë më... Ma tregoj që kush ishte? Nuk duat, a thejmë, pa leta që nuk... Më falë, që të duat ty? Që pun kjeti më së duat? Po më shi vërçun punët e tuja. Je i zotit i dorësh mira qindra mira euro. Je i zotit i rish para mbrapa kryeministri. Me vëllazë çka ke? Ç'a do të më thonë kjo? Po interesant. Se ti do thua që historia mund të përsëritet? Ku e dihet në këtë vend? Jo te vendin e çuditrave. Nuk është se e shitën, nuk është se e shitën Ministrinë e Mbrojtjes, aty është do bëj reklama prap. Jo, ne dy helikoptera aty ajo. Me dijemi ke ke çuditrat. Jo më lart se sot kryeministri Edi Rama vajti dhe inauguroi zyrën e re të punësimit atë punës që ai ishte, kupton apo jo? Mfal. Edhe u bën gati, u bën ministri, u bën ministri, u bën ministri. U bën gati mediat hypën në repertitorët transmetuesit në për tarraca se do lidhëshin direkt, ndërkohë që erdhi lajm, jo jo, as britën çuna se do jemi me regjinën e TVSH-s. Hiçi ka plot, hiçi ka plot, hiçi ka plot. Hiçi ka plot. Ndërsa momenti tjetër, erdhi Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, gjithaj djal, 95 i gjatë, sa hyni mrena, ka thonë që këtu është njëra katërpoja. Ti je ujë, ti je katërpoja. Si, kështu foli? Në mos kështu, ka folur tekstualisht kështu, ullu dhe shikoja. Ne një ne. Oh, nuk e dija për djalë të tjilë. Një? Një? Një vajzën e tërpoja? Jo. Një vajzën e tërpoja? Një vajzën e tërpoja? Ti! Një vajzën e tërpoja? Një vajzën e tërpoja? Jeni me vajzën e tërpoja? A për kush? Një vajzën e tërpoja? Vajzën e tërpoja? Ja pra që Krizma nuk ka patur. Ti e nga tërpoja? Jo, jam nga Lezhë. E nga Lezhë. Ti e nga tërpoja? Është nga Puka. E nga Puka, ti e nga tërpoja? Kjo është nga tërpoja Lushtjes. A manet të kjeljën e? Më falë, pse pas ka bërë shumë, kush është i forti këtu? Unë, do të qeras me dy birë. Si ka mund t'jitë. Markoqja, jam i sigur, se unë e përshëndes me këtë rast, në mos e ka parë vetë doja thonë që sa miri tha këshu për ty. Ka humor të djallë, ka humor. Ore, nëse do në dyshim, po edhe këshu? Jo, në mos pas humor do marrë në telefon, do thotë, që kemë, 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 që unë jam me ty i dashur, kryeministër, po kemi gjithë botën kundra. Më falë, më falë. Duke pasur parasysh administratit që ka qenë parë se të vinë dhe ty, ky nuk duhet bëndë të pyetje kush është nga tropoja. Duhet bëndë pyetje kush nuk është nga tropoja këtu. Jo, kjo është një institucion i ngritur rishtazi nga e para pas 23 qershorit. A të vejmë i diruar e fërgjene për mëndën të uaj sonde. Miru pasur për sërinë e së mbrëma. Do të akomi në së mbrëma. Do të flas për sako. Po, po, do të flas. Të kemi një përgjigje serioze si qytetari kësaj republike. Si qytetar që interesohen për paratë mia, për milionat e erove, qytetar, po qytetar mistrec, në formë fishekjarësh, në formë ngjyrash, në TV-klan, në ABC, e ku diun se çfarë tjetër. Natën e mirë dhe përshëndetje. Natën e mirë të dashur miq. Thriti... I thrasun.